Ndërkohë kemi Koranin Kim. Që nuk ka asnjë problem me godellin. Edhe ka provën e tretë. Është shumë e vështirë ngritja e dytë e tij. Shikojmë tash. Do bëjmë provën e tretë. Por Godelli ka punuar pas sërfare, ka të gjitha provat vërtet realizuar në mënyrë perfekte. 200 kg. Sfidon Korani me 200 kg. Nga 195 ka kaluar 200 në këtë provë të tretë. Atëherë iku, kështu angazhoi 200 kg. Aty do përplasën të tre. Edhe kinezi, edhe Godelli. Godelli. Nuk e që... A vështirë si shumë në qurë. A shumë e vështirë. E ka shumë të vështirë. E, mban. A rriti të qoj. 200 kg. Atëherë i duhet për kampion bote në shtytje Godellit 201. Sepse Korani është me i letë se sa Godellit. Dakor, Ladi? Ta. Lemrohet Daniel Godelli. Por problemi është që dygarshin e ka të sigur Godelli, ja? Kështu që pse të rezikoj me te për 200 shkoj dhe këtu? Jo, mund të... Jo, nuk rezikon. Në qovë se kinezi, pra, nuk ngre. Pra, nuk... Se me kinezin ka probleme që duhet barazojnë. Në qovë se kinezi shkon 201, 201 do shkoj kinezi. Është 5 kg më tepër, qofim. Mirë, po 201 nuk i bën punë kinezit asgjë tjetër. Kinezit. Do marr 200-in, do tentoj për të marrë medalje në argjend në shtytje. Më gjithë un them që duhet të jetë 201. Shohim sa është tanga. 201. E fash. 201. Kjo kinezin për momentin e bën kampion në shtytje. Dakor? Ndërkohë që Erkandin, duke qenë me peshë trupore, ky është shans pra për Erkandin, më të vogël se sa kinezi, 201 që e bën kampion bote në shtytje dhe kampion bote në dygarsh. Godellin, një Erkandin. Godellin, falj. Godellin. Prova tretë për kinezin, Zhon Guashun, 201 kg. Vështirë shumë e ka, vështirë shumë. Shumë vështirë. Shumë vështirë. Shumë vështirë. Nuk e qonë. E pa mundur. E pa mundur. Atere, Ladi mund të shpallim. Atere, Godelli. Godelli kampion botën dygarsh. Pa diskutim. Pra, për e të parë në historinë e Shqipëris, Daniel Godelli shpallet kampion botën i artë. Për mendimin tim, pra, duhet thënë me zët lartë. Kampion botën tamam ashtu si që presim, si që duham, pra, në dygarsh. Kemi dhe një kampion botën 22 vjetë për para, Ymer Pampurin në stilin e forcës, dhe tashmë kemi një kampion që është i plotësuar pra në të dyja stilet. Ja ku e kemi, do t'ishe... Me sigurit ashtë i ka emocion pozitiv, them unë, sepse ka të sigur që në dygarës është kampion bote, tashi luan për shtytjen, dhe them që të pak të njërës duhet të sjeli, me sigurit. 201 duhet të këtë. 201, s'kapse dhe më shumë, s'kapse dhe si duhet fare më shumë. 201. Ja dhe presidenti federatës që e qëtëson me siguri. Godelli është vërtet një super gjeni për mua, në qofë se realizon dhe këtë prov. Janë të ralla pra garat të tila në nivel të til pra botëror, që realizon të gjashtë provat. Të urojmë Ladit të realizojmë, me gjitha ta ne jemi sot të lumtur sepse Godelli është kampion botën dygarsh. Albania. Pash në gjokë se në djerë. Qohet Godelli, shtytja. Nuk kam problem fare, për mua s'ka zi problem. E pa mundur 201, shem ju me 198. Pra, Ladi, vërtet është një mrekulli.
një lënë se gjerë. Pra, kemi ardhur kështu në përfundim të garës.